Falëndërimi dhe lavdërimi I takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Atë e adhurojmë dhe vetëm prej Tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet për shëndetjet me të përzemërta qofshin mbi të dashurin e Tij, të dërguarit e Tij të fundit, komandantit të njerëzimit, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mbi familjen e Tij, mbi shokët e Tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë ndjekin dhe do ta ndjekin rrugën e Tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar xhamatlinj, jemi në muajin Rabiul Awal, 12 ditë të cilit lindi me I dashur I Allahu xhaleshanuhu. Lindi I dërguari I Tij I fundit. Lindi komandanti njerëzimit, lindi një dritë e pashuar, lindi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ne në hutbën e sotme e kemi të pamundur që të trajtojmë në hollësijetën e pejgamberit alayhis salam, por në vetëm desha që të përmend një dy të shembuj të një dy tre parimeve të moralit të lartë të pejgamberit alayhis salam, ku edhe një herë të parashtroi madhështinë dhe shkëlqësinë e Tij sallallahu alaihi wasallam. Parimet e mësimit dhe edukimit që parashtroi pejgamberi alayhis salam janë shprehur me hollësi në Kur'an dhe Sunet. Në të vërtetë vetëm fakti që ai u akontoi njerëzve Kur'anin dhe I bëri të pranojnë atë, të pranojnë dhe të përvetsojnë atë, është një diçka e mrekullueshme. Pejgamberi alayhis salam doli nga një shoqëri që s'dinte asgjë, që s'dinte shkrim e lexim, që s'dinte çka është shkolla, ndërsa kur ndroi jetë pejgamberi alayhis salam nuk kishte njeri që nuk dinte shkrim dhe lexim. Nuk ishte të ri dhe të vjetër që nuk dinte shkrim dhe lexim. Nuk ishte shok të pejgamberit alayhis salam I cili nuk e dinte Kur'anin as më shumë. Me parë, ata njerëz të bashkësisë të pejgamberit alayhis salam, para se të I vinte shpallja pejgamberit alayhis salam, ishin të hapur nga çdo lloj të moralit të keq. Me veprimtarinë e Tij të jashtëzakonshme, I dërguari Allahu xhaleshanuhu, pejgamberi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ja shkudi të gjitha meset e këqija dhe në vend të tyre nguliti shprehi të mira. Për shembull, Kur'ani azimshon I urdhëronte وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Besoni Allahun xhaleshanuhu, adhuroni Allahun xhaleshanuhu dhe mos I bëni shok atij askënd, dhe ndaj prindërve silluni mirë. Deri në ato momente ku këta njerëz u silleshin të mërsisht keq ndaj prindërve të tyre, I bani Allahu xhaleshanuhu dhe pejgamberi alayhis salam të atill sa që shkojshin dhe vetëm pejgamberin alayhis salam I thoshin: Ja Rasulullah, nëse të thirr baba dhe nana, dhe ti nuk I përgjigjesh me buzëqeshje atyre, a thua çfarë dënimi ka nga prindëve. Shikoni çfarë reforme bani në zanët dhe shpirtët e tyre pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku deri në dje ata u sillshin shumë keq me prindrit e tyre, I bani pejgamberi alayhis salam aq shumë sa që shkojshin dhe vetëshin I thoshin: O I dërguari Allahut, po nëse të thirr baba dhe nana dhe ti si përgjigjesh me buzëqeshje, a thua se çfarë dënimi ka nga prindrit. Shembull tjetër
Ose dhe kur tha Allahu Gjeleshanuhu, wala taqrabu mal al-yatim, dhe mos ju afroni malit të jetimit, ata njerëz të cilët kishin grabitur malin e jetimave, me njëherë grapuan dhe shkun të pejgamberi a.s. me qëllim që t'ja epshin ata pejgamberit a.s. ku pejgamberi a.s. me pastaj t'ja u shpërndajnë të zotëve të malit të vetë. Shembull tjetër e kemi fjalën Allahu Gjeleshanuhu, kur thotë Allahu Gjeleshanuhu, wala taqrabu zina, mos ju afroni zinas. Shikoni, Allahu Gjeleshanuhu nuk po thotë mos bëni zina, por po thotë as mos ju afroni zinas, dhe me njëherë pas ndëgjimit të kësaj porosijet Allahu Gjeleshanuhu, të këti urdhë të Allahu Gjeleshanuhu, ajo punë u presi si me thikë. Në thamë dhe me herët se shoqëria arabe para islamike ishte një shoqëri ku njeriu nuk mendonte tjetër gjë përveç interesave të veta. Nuk dinte se çka është bujaria, çka është modestia, çka është vetmuhimi. Por sepse në vend të tyre kishin kultivu diçka tjetër, e kishin kultivu hajnin, gënjeshtërën, prostitucionin, gjitha sanet e këqija, por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam erdhi që gjitha këto vetit e këqija, këto të sjelljet e këqija, ja shkoliti nga ta dhe në vend tyre nguliti vetit e mira, si për shembull vetmuhimi. A thua çka do të thonë vetmuhim? Vetmuhim do të thonë para pëlqimi i tjetrit para vetës sate. Me pëlqy diçka tjetër para se me dash diçka tjetër, diçka për të tjetrin para se me dash për vetën tënde. Për me qaru këto më mirë do në morë një shembull pejgamberin a.s. që është shembulli më i mirë i njerëzimit, ku për gjitha fund në ata duhet me pas shembull. Pejgamberit a.s. një natë të ftohtë dimnit, një gruaja kish marru një xhamper dhe t'ja jep hedhje pejgamberit a.s. Dhe pejgamberi a.s. u gëzu shumë, u gëzu atë shumë sa që shkoi dhe i kallzoi të gjithë shokëve tina. U gëzu sepse ju e dini që në atë kohë pejgamberi a.s. dhe shokët e tina jetonin në kushte të tmerrsisht të këqija ekonomike, edhe u gëzu në momenti kur pati diçka për mëveshje dhe mosmonirë. Por në ato momente një shok prej shokëve të pejgamberit a.s. ja pëlqej atë shumë xhamperin sa që i tha, ja Rasulullah, apo ma jap mu. E në ato momente me njëherë pejgamberi a.s. e zhveshi ata dhe jepi ati shokut. Dhe me këtë veprim, si kur doj ki pejgamberi a.s. me tregu se modestia nuk është vetëm për pejgamberin a.s. por ishte edhe një mësim për shokët e pejgamberit a.s. ishte dhe do të jetë një mësim për gjithë muslimanët deri në ditën e gjykimit. Dhe shokët e pejgamberit a.s. e morën këtë sifat prej sifatëve të Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe tregohet Ikrimja, djali e Ebu Gjehlit, ai ishte musliman dhe shkoi në luftën e Yarmukut në të cilin u plagos. U plagos shumë rënd dhe bashkë me to edhe një vetë dhe tjerë, dhe të shokët e tij tjerë. Dhe u plagos shumë rënd dhe ishte në momente në fundit të jetës, ku djali agjës tina ja dërgoi nga ujë për me pi në momentet e fundit të jetës së tina. Por me njëherë kur ju afrua Ikrimës së ndëgjoj një zoku, një shok tjetër,
thëriste uj. Atëherë Krenja tha, vëllaj, unë nuk muj me pi, pa e pi qaj, se bëva ki aj, është ma jetur se sa unë. Dhe kur shkoj aj, të aj, një tjetër thëriste uj. Dhe këtë tjetër i tha, që e pina saj nështë është ma lazëm se unë. Dhe kështu me prunë ndër të i dhjeti tha, vallahi, nuk piju në uj pa e pi i Krenja. Dhe kur shtoj të i Krenja, veç se kishë ndruje, veç se ja kishë dërzu shpirtin Allahu Gjeleshanhu, dhe kishë ra shahid për hirë të Allahu Gjeleshanhu. Shembull tjetër të vetëmohimit e shokëve pejgamberit a.s. ishte edhe Abdullah ibn Umeri radiallahu anhu, ku Abdullahi i kishte qef shumë peshqit, dhe ju e dini se në Medinën e peshme ishte shumë zarë për me i gjetë peshqit dhe me hangër, për një ditë gruja e tina i kishë gjetë do peshqit dhe ja kishë maru me Abdullah ibn Umerit për me ngren, dhe në momentin ku i shtroj në sofër, trokiti dera dhe erdi një gjypes ku i tha am dishka për më ngren. Atëherë më njëherë Abdullah ibn Umeri i tha epja që ka peshqit. Gruja u që në gjithë tha, po ti ki marak shumë peshqit, a ti epi dishka tjetër për më ngren. I tha jo, epja peshqit. Dhe kjo gruja e epi peshqit, por i shkoj për masë i tha, apo në i shetë ti mu që ta që ta peshqit. I tha dhe po ta jepi në dërhem vetëm ami mu që ta peshqit. A ju pajtu, bonën pazaku pajtu dhe kjo u këthy për sëri trokiti dera, i njëjti lyps, apet Abdullah ibn Umeri ta epja peshqit. Dhe kjo për sëri ja blejti me një dërhem tjetër. Kur edhe në momentin herën e tretë, se këtina lypsit i kish pa met amen, me fitu dërhem, pa më lodhë pikën, para të herë kja gruja i tha, pash Allahu nërgoj për shpije. Dhe kur u këthy, kja Abdullah ibn Umeri, i tha, grus tina, e kam dëgju pejgamberin a.s. i cili tha, kush privohet nga diçka që e ka shumë qef, Allahu Gjeleshanuhu ka mja fare ati gjëna. Andaj, edhe Abdullah ibn Umeri dashti që mu privu prej ushqimit të ti që e kishtë shumë marak dhe ku me ditë kur kish me jarë dhe rëmë një përsëri për me hangar, vetëm që Allahu Gjeleshanuhu mja fare ati gjëna. Shembull tjetër i vetmohimit e shokëve pejgamberit a.s. ishte edhe Abu Hurajra radiallahu anhu. Tregonte Abu Hurajra, ndodhshin vidhëve në që unë të mërësisht u lëdhsha nga uria, sa që me bënd të dviket, dhe disa me qushin dhe thëshin kjo është i smut. Dhe tha unë nuk isha nga epilepsia, dhe tha unë nuk isha i smut nga epilepsia, por vetëm që mbike fikët nga uria. Dhe tha shpesher shkojsha, në gjeni shpesher shkojsha, në gjamin e pejgamberit a.s. ku mos po i bjen nërman dikujna më mban diçka. Dhe tha një ditë prej dishve hyri Ebu Bekri radiallahu anhu dhe i thash, o Ebu Bekër, lexon diçka nga fjale Allahu Gjeleshanuhu ku përmendet dhënia e lëmoshës, jepja sadakas, me njetin se mos po i vjen nërman këtina apo ndonjë shoku tjetër për me i dhënë diçka lëmosh tina. Dhe tha ma këndoj një ajet e Ebu Bekri radiallahu anhu dhe shtoj. Tha Ebu Umeri me të njëjtin qëllim e lutam ato që
mu ma këndu njetë ku Allahu Gjellëshon huj në abderon, ata njerëz të cilët japin sadaka dhe tha me këndoj një jetë dhe shkoj. Atëherë pa është Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Atëherë ta e pa është Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, i cili erdhe i abonat njëjtë, i thash njëjtë në gjë, këndoma një jetë ku Allahu Gjellëshon huj në abderon ata të cilët i japin sadaka. Tha pejgamberi a.s. me një herë diti, çka për thomone, e vuri buzën e gaz, dhe tha, hajde masmere. Tha, kur shkum të shtëpia e pejgamberit a.s. i veti ata të cilët, ata të shtëpis, a ka diçka për më hongër, i tha, e kam një pijatë me qumësht, që i mjafton një burë apo dy burrave. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në urdhoi dhe më tha, thirrni banorët e Sufës. Banorët e Sufës atko ishin njerëzit më të varfër të Medinës dhe ishin diku 100 veta. Tha u hidhërova shumë. Se ata mu ma hanë këtë ushqimin tim, por më duke me qumë vend për ose në pejgamberit a.s. Tha i thira ata njerëz dhe pejgamberi a.s. i merke një ka një dhe i tojke për më pija ata se cili unë gopke dhe tha unë meta i shtongur të këshyrë kur për muhajgjirit ata po pejgamberi a.s. me shikojke me përsheshje dhe tha shkoj dër të i fundi dhe pejgamberi se më tha mërë pije. Tha piva një 2-3 herë dheri sa unë go pas kisha vend më kuta qaj. Tha kishtë mbet, s'kisha vend më kuta qaj. Atëherë e mor pejgamberi e islam pjesën e epërme, pjesën e metme dhe e piu sallallahu alaihi wasallam. Pra, kur njeri e ka njetin që me bo për hirë të Allahu Gjellëshanuhu edhe emocionalisht është shumë i lidhur me Allahu Gjellëshanuhu, Allahu Gjellëshanuhu ka mundësi që ati ushqimi asaj se në mi e bereqet dhe mungi qoftë edhe 100 vetë. Vashë Allahu Gjellëshanuhu që në t'jem për atyre të cilët morëm sim për jetës e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, morëm sim për jetës e shokët pejgamberit alaihi salam, në mënyrë që Allahu Gjellëshanuhu më në ndryshu jetët tona, zemrët tona, më në i përmështu punët tona, dhe vashë Allahu Gjellëshanuhu pra edhe njëherë që në t'jem për atyre të cilët e besojmë Allahu Gjellëshanuhu pejgamberin a.s. dhe veprojmë si pasurve të Allahu Gjellëshanuhu dhe pejgamberin a.s. njërë që jeta jonë të jetë mirë sin këtë një në botën ashme. Alhamdulillah.